Shpresoj se do t'i fitojmë një pjesë dërmuese të komunave në Maqedoninë Perëndimore. Për Kërçovën ende nuk kemi vendim, në Kërçovë edeni tash për tash ka, janë të shpallur dy kandidat, njëri kandidat është kandidati BDI-s, tjetëri është Kushërini Ali Ahmetit, kështu që ne s'kemi vendos, por mendojmë për kandidaturën tonë, pasi që ta shpallëshim ne si kandidatur të dytë, do thoshin se ne i përçajmë votat e shqiptarve. Tash nuk i përçan Aliansa për Shqiptarë dhe Alternativa, po veç votat e shqiptarve janë përçam atje. Unë mendoj se dega jon e Kërçovës duhet ta sjellë vendimin përfundimtar, a dalim me vetëm me listë apo dalim edhe me kandidat edhe me listë. Do t'i analizojmë gjitha rrethanat dhe ashtu të vendosim.